Angelina nga Gjermania nuk ndalet, publikon foto intime me Haxhiun. Nuk i mjaftuan veç fotot në Instagram që t'i bin të gjithë se është në një lidhje me deputetin kosovar. Angelina, këngëtarja nga Kosova, këtë herë ka vendosur të shkoj edhe më tej. Pas fotove afër Haxhishalës dhe bisedave kërcënuese që ka marrë nga familja e ti, këtë herë Angelina ka publikuar një foto nga shtrati me komandant Topin. Di Angelina ka treguar se deputetin Shala e ka njohur gjatë luftës pasi edhe ajo ka qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pas luftës, ne kemi qenë në një lidhje për 6 muaj, derisa ka ardhur gruaja e Haxhiut nga Zvicra me fëmijët, dhe unë e kam kuptuar se ai është i martuar dhe nuk më ka dashur asnjëherë, është shprehur Angelina. Ajo thot se 17 vjet më vonë, në prill të vitit 2016, Haxhishala e kishte vizituar atë në Berlin. Aty kishte rifiluar lidhja e tyre. Angelina thot se Haxhiu i kishte premtuar se do të ndahej nga gruaja e tij dhe do të martohej me të. Madje atje ajo tregon se kishin planifikuar edhe të krijonin familje. Kishin plan të bënim edhe një fëmijë, thot Angelina. Ajo pohon se edhe gruaja e Haxhishalës e ka ditur për lidhjen e tyre. Siç tregon Angelina, gruaja e deputetit është ndier rehat, sepse ajo është e kurorzuar me Haxhiun dhe pse ky ka pasur jetë jashtë martesore. Angelina tregon se me deputetin janë takuar pothuajse çdo javë dhe se ai e ka vizituar në Berlin dhe kjo në Kosovë. E këtë si pasaj e kanë ditur edhe fëmijët edhe gruaja e Haxhiut. Arsyeja pse Angelina ka publikuar fotot me deputetin është sepse ajo është lodhur nga premtimet e deputetit, i cili edhe pse i ka thënë se do të ndahet nga gruaja, nuk e ka bërë këtë, duke vazhduar të takohet me të.